Më jep një cigare Lore. S'kam. Jo më fola me Anxhelon tani, i thash, më ka aty te lavanderia, se po rrite, rrite, dhe shifte kështu gjithë natë. Po ti i thash, unë unë të marr veç ty për të bërë biseda, i thash unë për të të dhënë një mendim, i thash, ku e shoh unë që e ke gabim, ti ma bën i thash para gjitha, avokat i Mirit, ma thuash një situatë, i thash tekstualisht ça thash? Nuk e mbaj mend, tha pyet Lorën. Po pyes Lorën. Pyes Lorën, ma thuaj ti mua ça thash që dola si avokatja e Mirit? Me Lorën kapemi gjithë kohës. Po e dëgjon ti Mirin, po e dëgjoj unë Mirin. Po bën ti lojën e Mirit, po po e bën ti lojën e Mirit. Me Lorën e kam gjithë kohës këtë situatë, i thash. Po me ty? Ka zënë shoqëri me Inën tani. Kupton? Loja e Anxhelës. Nga negativ do të dali stër negativ. What the fuck? Që... Rrezik hi on Anxhelo. Prandaj po zihet edhe me mua. Edhe pse Më është prishë terezia, komplet. Të, tha, të thash tha, mos e, zbrit nga anija që po fundoset. Mos jam fare në anije, o zotëri. Ç'lidhje kam unë me anijen, ti po mbron Mirin. Këto mendojnë që Mirin në këtë mënyrë e ulin. Ti po mbron, më fal, ti po mbron Mirin. Unë po e mbroj Mirin ku? Te familja. Unë do mbroja këdo këtu, i thash te familja. Do flisja për bashkëshorten e kujtdo, i po, thash. Po Brikena që nuk ndërhyn ku, po. erdhi dhe më tha mua Selin tha, të duket normal tha që ta përmendi babin Brikena, që Brikena nuk ndërhyn ku. Pikërisht mo. Thash unë për familjen e.